e Bashkimit Evropian, që Bashkimi Evropian ka nevojë për Ballkanin Perëndimor, po ajsa Ballkani Perëndimor ka nevojë për Bashkimin Evropian, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe me qëra fjala, deri dje ne kishim motin e Bashkimit Evropian, por nuk mund t'ja lejonim vetes që t'ju mirëprisim me motin e zymt, kështu që ju sollëm diellin. No, it's a question about Serbian Kosovo. Çështja me Serbisë dhe Kosovës nuk mendoj se do zgjidhet sot. Do dëshiroja që Bashkimi Evropian ta kishte këtë lloj magjie, por është një çështje e vështirë dhe do marrë kohën e vet. Më lejoni të them se Bashkimi se Ballkani Perëndimor s'ka qenë asnjëherë më mirë se tani në gjithë historisë dhe në veçanti për shqiptarët, si të Shqipërisë dhe të Kosovës. Ka një ndryshim shumë të madh dinamika në Shqipëri dhe në Kosovë. Këtu është si rock and roll, kurse në Bruksel është më tepër simfoni klasike. Ka energji tjetër Ballkani. Serbia ka firmosur një bashkëpunim. Nuk jam informuar nëse ka një problem në lidhje me këtë gjë, por le të shohim, do flasim më vonë. Dhe ju lutem mos e pini gjithë verën që ju ofruam në mëngjes, se ndoshta